Se kena më bo sikur tusht. Se thmit tu e tmit e tjetrit nuk i din ku i kanë ilaket. Ju kanë ndodhin, veç kanë fillu mi marrë qikat e hallës. Fëmija nuk e di më kon e ka gjak të vetin. Kjo është seni ma i dobët në Kosovë si jo ka ndodhur. Tash në bo thmit me dy nona, bacaman. Tash nuk ka mo thmi none e bab, tash me dy nona dhe burrat në bo nona. Se ne ka i shajmë në tusht, o kanë merë qikën e mitë. Edhe na kena me marrë. Tash në qu ka bëjnë shpija të pleqve. Me e plakin për shpis. Me hek kulturën për shpis. Më mi jep milionat dhe në babën e nonën si e ke për shpis. Milionat. A di si ka njerëz që kthyn për jashtë e vish për punë të prindve. E ka shkatru edhe gruan e fëmin, u shkatru familjarisht, edhe ardh vish babë e nonë mos me marr mi çu dikon në dom pleqve si ka çu. Domi pleqve aty për kon është. Është për njerëz se nuk e kanë kërkon. Përdesa një babë e nonë i ka 4 fëmijë, 5 fëmijë, 6 fëmijë, edhe jepet me çu në dom pleqve, kjo është merr. Ti the e kum lo veten keq për mi pa dhe për mi pa tjerëve mirë. Pasha zotin, zotin po të bëj be, dhe i vojnë që tash i kum bo vetit keq për tjerë me bo mirë. Kurse ku e mram që tash, mas parë më ka du mi bo vetit mirë, atër mi bo tjerëve. Kështu si kom vendos, pos familjes teme të ngushtë jam në Nikolem, hapi me ta, Kom i këqyrë, e mi u bo mirë, a atëherë tjerëve, nëse më del kohë edhe në pasja mundësi, kom i u përnësh. As mi pa të djekë rrugës në kom u marrë me ta. A tu ka kthy zym qajo e mirë që e Për ditë më kthehet. Se pleqt kanë thonë i guri i gjujën detit dikur ka me dalë. Po jam i zhgënjyn me do persona të mi. Se prej të hujt kuptohet, prej të hujt gjithçka pritet, prej tonit s'pritet. Po kjo ishte kundra. Bash po e kundërta. E kundra është, bash prej tonit po u prit ke puna ligë, jo prej të hujt. Fiks. Den... Sa i huji nuk den ku me të prek, veç yti den ku me të prek. Kështu si tash, jam rrugë teme, në pasuni teme, pak a shumë sa i mi ka qu zoti, familjen i kam shnosh, vetë shnosh si topi, për këto sene tjera, krejt i kam mas shpine. Krejt, edhe nuk shoh kur gjon për para. Zym, unë po du me ta bo një pyetje, pse po menën që po duj njerëz me të po kaq shumë? Ke marrë pjesë në shumë në intervista, i ke dhejtë shumë intervista që të kanë ftu edhe nëpër televizione, do më thonë edhe në Shqipëri. Po. Pse po kanë kaq interes për ty? Pse menon ti që po kanë kaq shumë Mue më dojnë njerëzit se jam tipi, tipi jam o qashtu, tipi jam o i shkret. Do më thonë, tipi jam, ku të rëmër persona nuk din me nejt me rezerva, ja qelë zemrën komplet njerit, edhe i besoj. E ke kupton? Mm -hmm. Për qëta është ai tipi se nuk muj, nuk muj rrin tavolinë me ty fals. Nuk ma bon mu ndërgjegja. Tipi i njerit jam qashtu se s'ma bon ndërgjegja mu me najt fals me ty. Falsifikimet i urrej. E për qëta është problemi se gjinja më dujnë. Se kur fa interesi, as kur fa fitimi për meje s'ka. Fiks. Po ti e the që ke marrë shumë dashni, të kanë pagu dreka, dorka. Këto ndodhin për ditë. Për ditë për natë. Mm -hmm. Këtë që ta rëtë bulla, këtë që ta rëtë bulla, se janë qëto se nuk i qitëm krejt, se i lam edhe do, një komplet, pi Zvicrë o ardhë. Veç unë një njeri ka punë qëto. Një për i me Aty ku e di njerëzit, se unë, gjatë minutës të ju në live me një kafe, mm -hmm. e lypin lokacionin ku jam, kanë më ardhë pijet, edhe kanë mu pagu. Do më për njerëzit mirë, nuk i kanë bojnë qërak, se i zëtë rëtërë është ai komplet. Po nuk i kanë bojnë qërak, po është ai respekti. Edhe kur filloi interesi, po s'kanë qef me më respektu. Edhe unë atëherë normal se ata i respektoj dhe kom qef mi pa mirë. Edhe të unë, të unë atë gjithë është, të unë është, që me thonë une, se këta si rujnë dhetë hakikat, se pak i rujnë dhetë kush hakikat. Jenë lloj pejgambera këta. Edhe unë jam si lloj i mirë, nështë a e bën një nërë me mu, po dhejtja që Zoti të mira në shpit vetë. Si që ashtu jam tipi, se ku t'jesh i pa sherr, duket që ka të shkel dikush, po jo nuk është. Se nëse më ka të e ty që tash diçka, unë e rraj vetë, ty që më ka të rajnë, sa. A se sa më ty që më ka, veç vete. Po. Në më thonë domi, prapë se prapë cilët vjetë une. Edhe rrajna del, pa dal dhe që aty, rrajna del. Zym ti ta thun sy. Qështu tipi jam. Të keqen të mirën ta thun sy edhe për qëtë arsye të vlerësoj shumë. Tipi jam o qështu. Qështu funksionojnë e zinë është. Gjo që në Kosovë, të shqiptarët është shumë pak e theksume kjo. Kanë qef me fol mas shpine, po në sy shumë pak, ose as një njeri. Po unë atë kallzova, unë atë kallzova 12, 13 faqe, atë qova. Po. Nuk jam unë për atyne njerëzve që janë të parod, që janë lloj kopila, nuk e dina s'ka kanë prejardhjen, e ka kupton, nuk jam unë për tyne. Se unë, unë atë thash, 2-13 faqe të qaj, edhe e di gjakin tam ka kem. Mm -hmm. Nuk jam unë sikur këta, se s'din as dhe nderë të burrit, kanë e kanë të vetin. Këto për më. A di sa fatkeqësia? është ka ndodhë dhe tash edhe sa kanë me ndodhë të ardhmen, a din, të shqiptarët. Se kena më bo sikur turqt. Se këtë është poja Turqisë u hinë Kosovë. Edhe na kena më bo si turqt. E pse po thu kështu? Po kena më bo, se thmit tu e t'mit e tjetrit nuk i din ku i kanë ilaket. Edhe kanë mu martu nër veti. Se ata shkojnë në shkollë, në fakultet, e shkojnë në disko, shkojnë në dasma, edhe kanë mu taku një ditë nër veti, edhe s'ka me vetë, ka në ka baba, as nona, as daja, se din as me ja dhonë në botë, kanë mu martu nër veti. Edhe kena mu bo, që atër kena mu bo, se ka emisioni prallë me Top Alb. E që atër kena mu bo prallë në. E pse po menon që ka me ndodhë kjo, se nashta nuk s'pi dim rrënjët e tona? Po normal, normal që në fëmin tam nuk e marrë me e qu të një hale emja, të një teze emja, të një daj emi, të një qike micë babs, të një djali micë babs, edhe këto janë sene si kanë me ndodhë. I kanë kanë ndodhin, veç kanë fillu mi marrë qikat e hallës, qikat e dojve donë, i grin pak ma larg brezi, se kjo është thëmitjen metë në shtëpi. Fëmija nuk e di më konë ka gjak të vetin. Edhe kjo është ka ndodhë. Kjo është seni ma i dobët në Kosovë si o ka ndodhë. Edhe kena më bo sikur turqt, se ne ka i shajmë në turqt, e o ka merë qikën e micë. Edhe na kena me marrë. Se qështu në politika cilët, kjo këtë politikë. Kjo është këtë pare huja. Po, edhe është shumë keq se ja, gjithçka po sillet rreth rrjeteve sociale. Tash, Edhe a po din nuk po din më kush kon e ka familjara, çka e ka, se çdo njeri veç ato peshe bo. A din ti kultura shtëpisë edhe shtylla shtëpisë o plaki? Të shqiptarët. Tash në qu ka bëjnë shtëpia të pleqve, me hek plakin për shtëpisë, me hek kulturën për shtëpisë. E pse po mendon që ndodh kjo? Po ndodh se parja huj, nuk o pare ju në jo. Më mi jep milionat dhe në babën e nënën që e ki për shtëpisë, milionat. A nuk ka pare, mu se më shten hiq me shumë spital. A di si ka njerëz që kthyn pi jashtë e vish për punë të prindve. E ka shkatru edhe gruan e fëmin, u shkatru familjarisht, edhe ardh vish babë e nënë mos me marr mi çu dikun në dom pleqve si ka çu. Domi pleqve aty për kon është. Është për njerëz se nuk e kanë kërkon. Edhe ai duhet me shku në dom pleqve. Përdesa një babë e nënë, i ka 4 fëmijë, 5 fëmijë, 6 fëmijë, edhe jepet me çu në dom pleqve, kjo është tmerr. E që kjo parja huj, si e kum thonë, kjo parja Turqisë edhe Rusisë. Kjo është realiteti sodit, është kjo. Edhe shumë njerëz duhet mi pedat, mi fol të sene, ka njerëz me shkolla, ka njerëz të meqe. Këtu gjëra duhet me marrë mi shtinje. Po na sa do e të prekim këtë temë këtu, apet ka me dhejs ma shumë që ke thonë dashi 5.000 euro, 10.000 euro, Lamborghini, Ferrari, se sa qëto tema që janë pak ma të, jo pak, po shumë ma të rëndësishme se sa dashit. E pse po menon që na shqiptarët jem qështu? Po jem se... Se ti sa fol për dashin, për delen fol, i prek edhe qëto tema, edhe me shumë maturi, edhe me shumë informacion, i fol. Qërë nuk jam, unë jam... Nuk e qëtë fjallën veç hajt, po... Po, unë jam, unë e shëtiti shumë. Po. Njëri si shëtit është i ditën, mm që ta ta din tonë. Se nuk jam unë me najtë vish në shpi 24 orë, mi në shu dhetë, me najtë në shpi mi në shu dhetë. Unë edhe në shu dhetë, po dhe shëtiti. Po ta kom shëtit Evropën, ta shëtiti Kosovën e një sukra oborrin tam e një Kosovën. A dhe oborrin tam si e një, e një Kosovën. Edhe, këtu në sene si duhet mu këqyrë. Shkollat tona, si jo kum cek, shkollat tona sot për sot jenë mjerim. Mjerim, shka jepet mësim në shkollat tona, o mjerim. Hini vetë një prind, mos e më pytni mu, unë jam çoban, fshatari thjesht jam. Po, hini vetë një prind. Po i edhe prind. Vetë një fshat në atë shpi, shkon një shpi për shpi. Vetë një, shkreq normale. Mm -hmm. Ku një inspektuar që më shkon me shku në shkolla? Ta në këto shkollat Kosovës, një inspektor nuk shkon. Po. Pse nuk shkon si inspektori? Ja parë. Ku janë ministrat e drejtësisë, ku janë ministrat e bujqësisë, ku janë ministrat këtu janë faj se këtu duhet ligji më konë, mas pari ministri në burg, atë me hinë burgone. Mas pari duhet ministri me ra në burg, se i kanë marrë paret, për çdo, si për arsim, si për mjekësim, si për bujqësi, blektori, krejt. Se këtu derdhet pare madhe, Kosova është e vogël, po hamarin e ka të madhë. Edhe për qëta, këtu nuk ka drejtësi. Këtu del fol ti badihava, se ndal njerëzve më të meshëm, se unë e fol për media. Po, po. Hade që tash smut një fëmijë qonë në spital në Gjakovë. Që në Gjakovë, po shkojmë, s'po shkojmë kërkon. Se krejt janë njëjtë, nuk ka këtu dallime. Po, fiks. Krejt spitalet, e shkollat, e krejt janë njëjta. Krejt. Hade po shkojmë, këqyr shka ndodh. Shko që aty, prit që tu, shko që aty, prit. Prit, një një këci. Prit se kam e kry buken. Unë kom raste, kom raste, e merr listen, shkoj në spital, e merr të jep listen, vetë jam shku, vetë e kom shky komen, vetë, po foli veç personalisht këtë për nisna për vetit. Ma ka jep listen që ka që më shku ku marrë bana, shka bana thjeshta se du të mi pas një spital. Po në zojmë shembull, se s'është pjesë e jemja si, po mas jam karnoj në Kosovë, jam me plot vedije shka ka foli. Edhe ndoshta- Edhe këtu kom i fol të në herë, edhe kom i shpur të në herë, për krejt, Po. për krejt organet që jam, jem pjesëtar i Kosovës. Jem Jam banor, qytetar qytetar jam, unë e ha bukë në këtë Kosovë, edhe të në herë kom e qu pluhën për këtë vend. Edhe s'kom i pranu të pa drejt atë. Unë e kom prit zgjedhjet, tash jam kry zgjedhjet. Tash unë e kom punë me fshat temin. Shkollën që jam fshatin ose kyl, nuk ka me shku qështu. Ka me pas ndryshime. Se kom e bo të madhe krejt, edhe në ministri, krejt, veç që dhe të kryen zgjidhjet, bin semën dhe vena. Nuk ka, edhe ku t'ja nisën me shkollë teme, kanë m'ja nis tonë me i përfundu. Nuk ka mo me jep njeri pa vlerë, njeri budon, nuk ka me najt mo në shkollë. Nuk ka mo me jetu, nuk ka me pas mo intervenime, kom jam qitë me fakte. Krejt i kom me fakte, ndash të punojnë, ndash mos të punojnë tash. Se intervistën e parë ku kom fol, tash veç kanë një leprat në përbark. Krejt kanë ndryshu tash, kanë ndryshu sen. Unë e kom me fol ish për vete për fshat temin, gjithë kush të fol për vete për fshat vetin. Do të më janë Po, unë jam thonë publikisht, publikisht. Unë e ena ditën e natën ena dhe kom, edhe nuk i tut në njëri të lirë, se kërkujnë haksin. Edhe që kjo punë ka më ndodh, ka më ndodh, du të më qu krejt Kosova dhe me sukur në protesta, në Shqipnie, në Prishtine, krejt du të drejtësia du të më lyp. Fix, po. Edhe ka më lyp drejtësia dhe nuk kanë më shku senet qështo. He, se kena milion, krejt kena më shkri, një pjesë si jena, krejt kena më shkri dhe kanë më dal, krejt kanë më dalë senet në shesh. Nuk ka më heq. Nuk ka më mi dhonë 10.000 euro, 20.000 euro për i vend pune. Gratë në prosek nuk kanë buk me hongër. Kanë konkurru me hije në shkollë, pastru se nuk i kanë lonë. I kanë pru njerëzit me ka 10.000 euro i kanë shtinje. Tash në bo thmit me dy nona, bacaman. Tash nuk ka mo thmi none bab, tash me dy nona dhe burrat në bo nona. Tash, nona për mos janë prish terezin, me najt në telefon për veti. I thot shuj që të jep telefonin. Se ky nuk quhet me prish terezin për pare. Këto e bën si lloj hobi. Ku të është djali të shtëpia, rre djali, ky e mon ku të djali në punë, ky e mon lokalin. Familja tyne ku ta qelë telefonin kanë me pa. Fëmijët e tyne ku të mshojnë kanë thonë, o babi, o mami, kështu ky njeri me e dhan. A din kanë ja u përmend në për shtëpi kanë ku mi çmend, bre, ku mi tranu. Ose kanë mu bo pozitiv e me mlavdu. Për çdo lloj teme, për çdo san na keni çto. Që to e gjojna, do më thonë. Edhe se të kritikon dikush për çështje të mia, qa kum fol, jo mu mini rrit senët çka s'kum fol. Po për çdo san që kum fol, çdo fjalë që e kum qit për goje, veç të rabacin. Edhe përballesh me se cilin. Pa, qito shka e kum fol, veç të rabacin, te ku t'jeshëm. A kina i pyetje që do m'ja bo bacit Osman, se bacin Osman e njohin krejt njerëz që atë njohin edhe ty, se ti e don shumë, ja promovon punën edhe krejt. Bacin Osman, Çfarë veç pyetje ai kishe bo sot? Pyetje si bëj, se s'kam pyetje për ta. Ja, bënë një. Veç ja uroj, bacin Osman, veç ja uroj shnetën. Faleminderit Inshallah i shumë. merr edhe sa e ka falë Zoti një shnet mirë, se me të vërtet në kohën e sotit është problem i respektu shqiptarët. Edhe kjo punën se e bën me mëngjes deri në mbrëmje, me ka njerëz të vinë të Me të një farë njeri, po, po. po shumica të mirë i ka. Po, po, shto. Tash na jena shumë të rivina, edhe domethënë e pranon, e pranon hajgaren me neve. Edhe që në I përshtotet çdo moshë. Çdo moshë, Këtu po, është, ashtu. po këtu në kret, e, është problemi është që tu është se ky i përshtatet tonëve. E kështu njeri më konë në shumë problem. Sa i të pengojnë fëmijët tu ka herë në shtëpi të bëjnë nervoz. Le më më të ardhë me shtëria aty në lokal. E ky e ka, ky në regjimën shumë. Për kundër moshës, për kundër krejtve, punon, bile e bën një punë që pretendohet edhe pritet me u bo prej trive, do më thonë, ti punon edhe Qashtu, kamarier edhe është Sa shumë punon njeri, interesant. e, Ky veç boll ka se e duron një palonin. Veç ato ky ka boll, veç Luan Metën ky se e duron, Po, ky ka boll. E mete pa përsërit atë. Aty tash llogarit, veç ato ku ta duron ky, edhe djalin e vet Arturin se s'durohen ata, ky ka boll. Veç me që ta dy, kjo në rregull. E bac ka e ki se të poshi shumë i qetë, si tip, do më thonë, Po. qa ka ndikua vetë je që si tip? Vetë të në herë kom qenë kështu, edhe jam të në herë. A po duket Qa Boj kemi shumë. e thonë bac rinis? Shumë i thonë e nis. Inshallah në njekin rrugën tonë, po pak. Pak në ka njekin. A je i zhgënjy me naj sen që ka ndodhë, që ndodhë në këtë shoqëri? Wallahi, i zhgënjy, jam bukur shumë e rini, po çka me bo tash. Qa po të pengon mas shumë ti bacë në këtë shoqëri? Mas shumë të telefoni, po më pengon i tyne. Kur se hekin për dore. Edhe bukë të hajnë, telefonin dore. A, që është. Ki, bacaman, tash, tash në bo thmit me dy nona, bacaman. Po. Tash nuk ka mo thmi none e babë, tash me dy nona dhe burrat i në bo nona. Ja, tash nona të thonë, e pja telefonin shokatet. Po që ajo tash, tash, nona për mos janë prish trezin, me najt në telefon për veti, ose me fol me një shoqe, ose me shku dikon, i thot shuqe të jep telefonin. E edhe për qëta kanë ndodhur ose ana. Unë po si punoj në lokal, fëmijët i çoj 4 herë në ditë në shkollë, i çoj, i çoj edhe i marr me kerr. Se është popular shkolla s'kijoni. Një patë mesat apo? Një patë mesat. Do me thot ti s'nale kurrë edhe. S'nale kurrë. Edhe bravo të qoftë se duhet njeri, duhet me i gra. Qashtu, duhet me punu sa të mundet. Duhet e vërtet, duhet me punu edhe bravo që punon edhe, se tek e fundit edhe ti për veti e ki, a bedim po ti kishe mujtë shumë letë që shta dhe Zymeri, mu mjaftu me rrugën e Pensionit. Djalit edhe të pensionit. Ku pi shot tjerë Po, shokët e po. mi si rrinë. Ky ka mundësi të mos me punu. E di Po, që po. po, po. Edhe nuk e bën përpara. Normal tash se ky normal se fiton ajo. Po, është- E kupton? Po të kuptohen se anët se ky nuk quhet me prish trezin përpara. Këto e bën si lloj hobi. Mhm. Ku të është djali të shtëpia, rre djali, ky e mon ku të djali në punë, ky e mon lokalin. Edhe e ka pasuni të vetën, edhe e ka nder të vetën. Për që të punë ky e bën. Se ky s'ja prish trezin vetit me thonë po lon diçka keq, edhe po vin lokal, po qeli lokalin, jo. Po ky e mon lokalin që shmohet, djali ku të po sheme monaj, kurse ky, ky ja kushton vetit punën e bën me vullnet, nuk e bën punën me zor, nuk e shtyn kërkush ta. Me zor, ku gjë s'bohet? Kërkush ta nuk e Pa urdhën vullnet sen tine, s'u punon. hajde shko qelje të gojnë ose diçka, që është shumë marakli, në mund të kallëzo vetë veni. Qështu hajde ti kur dush atë, se se ka përgatit kjo sot për si vini ju. Se pa njerëz, si, pa, si erdhëm na njerëzit veç dole. Këtu ka njerëz nën stop. Qështu e ka pastërtinë se të kallzon vet dukja tine të kallzon, edhe nuk u vesh për kamera, se se ka ditë si ka me dalë. Po. Po une, une sot e kom pas qef bashkë kështu vet, kom pas qef me ncit në kamera. Sa s'u përgatita s'ka po, që ky qështu rrin nën stop. Qështu e ki zotni njeri. Bile shpesh jetojmë ku i ki papuqë të bardha. Ma marakli o zotni. E qështu? Su, su këtë eshat e bardha tua. Inshallah, Mos janë bo virale. inshallah i punon shtajt. Ele të une, të une bojnë teshat e bardha, se në Po. lokal kështu. E qa, qa po menon bac për zymen që, që u bo aq, aq viral me ato teshat të bardha? Vallaj nuk e di, veç kjo Se është. menon që janë kop njerëz të teshat e ti të bardha. Qaj, si nuk ja do të mirë, nuk ka për teshat tine, se të bardha po punon. S'ka mos ku mu kopa. Jo, ku ku të veç aty. E për çmimet e doshit qa po menon zymës? A, s'kam koment për të. Ja ka bojnë në klan, atje në Tiranë, pse bërë zym 5.000 shumë, be. Që ato i kom unë 5.000 euro, që ato, kur do me marrë, po si efi. Tash hiq. Hiq, Ja tash, tash ta as me Ferrari, as me as me fre, tash edhe 10.000, po thot jo. Tash veç ko me e majt non stop në rrjete sociale, non stop media, non stop veç kom ja qit, kom ja Veç. gërdit atyne, o non stop bre kom ja publiku, non stop. Edhe Dosh, non stop ftyrën teme kanë me e pa. Inshallah s'ta vjell. Ata që i pengon, non stop, edhe i përshëndes shumë, non stop keni me m'pa. Non stop që Zënër. ftyrë keni me pa. Kur do, kur do me e pre? E prej ku të mteket. E, ja, ne bëna thirrë edhe ne. Po, ku t'ja lo postojnë kom e prej. Edhe ato jo thirrë 100 vetë se s'me e hani si i ka 100 kila mish. Ku? Me bo mos me na thirr neve. i Ja, që ku kitesh me tojnë, të një sem gjallë është nash, une, vesi, Doshim viral. Du të me vetë grun, me thonë, kom ta vojmë listë, më kom me thirrë, se mos moj, se mi tu O. na grus, unë tu me bo dert me gru, edhe me shkru një listë, kom me thirrë, se s'kësej me thirrë gjithkon, pa lejen e sene. A, Ose ashtu baca ma. se i ki- A du të me vetë komandantin? Allah, pa komandant s'ka gjo. A bon dert edhe ti me komandant tonin? Gjithë shka. Tash ku se bo dert me gru, me kon do me bo? A mos ashtu asa? Është është e vërtetë është. Je këma si e baba e ti për këtë zanat, që lirët bollë, që të laga shpirt. Laga shpirt, lage. Lage e shpirti. Jo të boft mirë, o zot. Hajde, më gëzuar. Veç për natë tartujt të leonit. Red Bullat këta. Hajde, gëzuar. Ka me marrë gëzuar. Unë nuk i pi shumë sa. Vëllai një pi boll mos më mi Po, heku janë në shumë des. dam shumë këta. Zym për fund apo na thu edhe diçka të fundit. Kujt po i drejtohesh sot? Qa ke për me i Me thonë? personale nuk i drejtona kërkuj se s'kam me kurgjo. Me njerëz të mirë kam shumë. Sene me do, me njerëz negativ, nuk kam personale me emën me kërkon. Se të unë s'mi mulet as një gjilpon. Në familje teme s'mi mulet as një gjilpon. Kështu si i përshëndes ata njerëzit negativ se pozitivat i du shumë edhe i mojnë shpirt e në zemër, se më respektojnë, një respektoj. Ata negativat i kom thonë dhe kom i thonë prapë. Kom jau gërdit tele, televizorin në shpi, se e shëni televizorin kom jau gërdit. Telefonat, se e qelë telefonin, familja tyne, ku ta qelë telefonin kanë me pa. Fëmijët e tyne, ku të më shkojnë kanë thonë, o babi, o mami, kështu ky njeri me e dhanë. A din kanë jau përmend në për shpi, kanë kom i çmend, kom i tranu. Ose kanë mu bo pozitiv e me m'lavdu. Qitu kom i bo, krejt në rrjetet sociale, tash i kom edhe sa tjera media, krejt të më shkru mediat për me ardhë me mo intervist, edhe krejt kom jau, qështu kom jau bo. Edhe tash ti vlen ceket që TikTokun ja ke nis prej zero. TikTokin po e kom Atdhe Kosova, zero, e kena nis prej fillimit, tregova, edhe shtu në rrjetet sociale, i kom me YouTube, i kom me Facebook, me TikTok, Instagrama, Snapa, Edhe se ki krejt kom i myt, kom i ku, hiç kom u nal, pse mu nal baca maj? Hiç mos u nal. Puna e mirë s'duhet mu nal. Hiç mos u nal. Punën e keqe duhet me nal, punën e mirë s'duhet me nal. Kështu se shyqyr ka pozitiva Mos ka- ma shumë se mos u negativa. ka- Shyqyr, është mirë njeri me konë Për gjithë, pozitiv. se ka te për Kush? gjesti gruja nëse. Ja, ja, ja.